Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Bëj këtë kur të vjetër naturale dhe do të përmjërthoni shikimin, imunitetin, forconi kockat dhe zemrën. Një recete vjetër popullore që shkatë të rronë që dosë mundja, e shkëllqyëshme për shikimin, zemrën, imunitetin, kockat, zorët. Ishte një loj veçanti verës që bëhet nga boronica dhe bredat. Boronicat mund të zbukurojnë dhe zbutin lëkurën tuaj, madje mund të parandalojnë dhe së mundjit të shumë ta. Forconi dhe imunitetin Për që do t'ju duen janë 500 gram boronic të freskët, 500 gram dëllinjë blu, 1 litër uj, 3 luk mjalt shtëpijak nga një bletari testuar dhe 3 luk sheqer. Procedura, lani boronica dhe dëllinjat dhe, dhe vendostin në një kavanoz të math. Hidhni verë për të mbuluar manaferat. Lërni në frigorifer për 28 orë, pas të ishtoni gjusë më litri raki, mjalt dhe sheqer në përzirje. Përzirje një mirë për të shkryrë mjaltin dhe sheqerin, Lëreni të gjithë për zirje të qëndroj për 7 ditë, pas kësaj mund të përdoret. Përdorimi 4 lukë gjelle verë në mëngjes dhe në mbrëmje, nëse cilë ndosë duhet të ketë disa boronitës që do t'i përtyp para se t'i gëltisni. Vera përdoret për 3 ditë në mëngjes dhe në mbrëmje, pas të cilës ndërpritet për 2 ditë. Në këtë mënyrë përdore dheri sa të konsumohet e gjithë doza si pas kësaj recete. Pse duhet të ha një kos me boronica tre herë në javë? Një pri kombinimeve më të shishme, por edhe me një pasuri të jarë vlerash, është a i kosit me boronica. Ekspertë të thonë se këto dy ushqime, nëzjeri në pa më të mire në njëri tjetrit, Boronicat janë shumë të pasura me fiber. Një filxhan çaj me boronica përmban thuese 4 gram fiber. Kosti nga ana tjetër është shumë i pasur me bakteret të shëndetshme ose siç njihen ndryshe si probiotik. Fibra dhe ushqyesit e tjerë që ofrojnë boronicat ndihmojnë probiotikët në rrugtimin e tyre drejt aparatit tretës duke i bërë ato me efikase. Kur probiotikët në bërin në sistemin tretës, ato lehtësojnë për tithin e fibrës që ofrojnë boronicat. Ky kombinim fitues është i domës do doshëm, jo vetëm për sistemin tretës, por edhe për shëndetin e zemrës, trurit, rënjën nga pesha dhe qarkullimin e gjakut. Një studimi Universitetit e Harvardit thotë se konsumi i regu të boronicave për mjërson djeshëm shëndetin e zemrës. Si pas studimit gra që hanë më pak fruta pëllu dhe në veçanti boronica, janë më të rizikuar nga ataku në zemrë. Ekspertët e Harvardit këshilën që njërzit të hanë tre ose më shumë racione boronicash, lule shtrydhe dhe fruta pëllu për në javë, për të marrë përfitime maksimale për shëndetin e zemrës. Ekspertët thonë se kosi është fantastik për shëndetin, sidomos nëse keni marrë një kur antibiotikësh. Këto të fundit shkaterojnë bakterit e kërqia për nuk kursejnë asatot të, të mira. Da e kosi vjenë me probiotikët e pasur. Kosin gjithë prodhimin e vitaminës B, cila ju mbron nga së mundit autoimunitarë dhe ato nervore. Kosin vendosë e kujlibrat e shëqernave në gjak, a i përthithet nga dalë në stomak dhe në zorë dhe rridhimisht ka një ndikim të ullët në rritin e nivellit të shëqernave në gjak, acidi laktik të këkosti parandalon prodhimin e qelizave të këqia dhe lehtëson fuqizimin e sistemit imunitar. A e bërnë më të forë të gjithë sistemin tretës dhe e pastronat të nga bakterit të këqia. Kombinimi këtyre vlerave në një filgjan të vetëm është në buroja që ju duhet kundër së mundjeve. Boronicat janë fruta që shiojnë fronin e lavdis, fal vlerave të shumë të shëndetsore, Në të vërtet, lëngu i boronicave mund të përmjërsoj shëndetin e sistemi tretës aftësit mendore dhe paksoj shanset e shfaqes së së mundjeve të zemrës. Përmjërsoj shëndetin tretës, lëngu i boronicës është i dobishëm për sistemin tretës. Boronicat janë një burimi i pastor i taninës që lufton inflamacionin në aparatin tretës dhe pakson mundostin e së konstipacionit dhe diares. Tanina njina përmirëson sistemin tretës duke zvogëluar ulqërën peptike të këtë rriturit dhe lufton bakteret që e shkaktojnë atë. Shëndeti i veshkave Njërësi që konsumoj lëngë boronice mund të përjetojnë për të ndjeshme në shëndetin e veshkave. Kjo ndodh fal antioksidantëve të njohur si pro-antokianin që lufton një sër bakteresh dhe nuk i lejon ato të, të injektojnë sistemin imunitar. Për më tepër, lëngu i boronicës është një lëngi pasur me vitamin C që ndimon me dhe femrat që vojnë nga infekcionet e traktit urinarë. Një racion për 250 ml është lëngu 100% boronice, përmban 20% të dozës e rekomanduar të vitaminës C. Shëndeti mendor, ekspertët thonë, se lëngu i boronicës për kujtesën dhe aftësit njohëse, a i ndalon behjen e aftësive mendore si pasoj e plakjes, por edhe pakson, rezikun e disa së mundjeve me si që është ajo alxajmerit. Ata sugërojnë se përmjërsimin aftësit mendore që ofronë lëngu i boronicës, vjen falë përmbajtës së lartë të flavonoideve, të cilët janë shumë efikas në përmjërsimin e kujtesës dhe shpejtësisë përponimit mendor. Paksojnë rezikun e sëmundjeve të zemrës Lëngu i boronicës është efikas në parandalimin e sëmundjeve të zemrës, Nëse e konsumoni të pak të njerë në javë, pigmenti bëronicës dhe lëngu të saj është efikas në ullin e tensionit të gjakut. Nivellet e ulta të tensionit të gjakut gjithashtu paksojnë në e në goditis në tru dhe atë një kohësisht të atakut në zemër. Si të përgatis një lëngu në bëronicës në shtëpi. Shpëllani boronicat në një kules metalike me ujtë të ftot dhe të bolshëm. Ujtë do të largoj pesticidet, dheun, insektet dhe qfar do lojtë pa të rëti tjetër. Siguroni që gjatë kohë së shpëllarje së boronicave të tund një kulesë në mënyrë që shpëllarja të jetë e mirë. Më pas boronicat hidhini në një shtrydhës e frutash. Në lëngë mund të shtoni pak lëngë limoni jeshil, sepse në zirë në pa, shien dhe aromën e boronicave, dhe e bën pijen tuaj të jetë akoma dhe më shumë freskuese. Boronica gjithashtu kanë kapacitetin më të lartë të antioksidantëve, dërë të gjitha fruta dhe perimet që konsumojmë zakonjisht. Ato ulin dëmtimin e të nësë duke mbrojtur kunder plakes dhe ndaj tumoreve. Dëmtimi a dënës është një pjesë e jetës e përgjithme. Thuë se kjo ndodhë dhjetë tra mira her në ditë në gjdo që listë të trupit. Dëmtimi a dënës është një pjesë e arsyës që ne plakemi dhe kjo dëmtim lua një rol të rëndësishëm në zhvillimin e sëmundjeve mundjeve të morale. Përshkak se boronicat kanë sasit të më dha antioksidantësh, ato ndimojnë të neutralizohen disa nga radikalet e lira që shkaktojnë dëmtimin e ADN-s ton. Mbrojnë kolesterolin në gjak. Dëmtimi oksidativ nuk ndodh vetëm në ADN. Ky dëmtim është gjithashtu problematik ku lipoproteina oksidohet. Në fakt oksidimi i kolesterolit të keq ndikon shumë në zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. 50 gram boronica në ditë shërbëjnë për të ulur oksidimin e kolesterolit me 27%. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit.